Komuna e Cudhit në malsinë e Krujës ka nderuar me titullin qytetar nderi luftëtarin dhe patriotin e njohur Abaz Kupi. Në këtë ceremoni e cila u zhvillua në një atmosferë tepër modeste, merrin pjesë familjarë dhe miq të familjes Kupi, të cilët kanë zbuluar edhe pllakata në shenjë mirënjohjeje. Abaz Kupi ka qenë një nga shëmbulltyrat e rezistencës antifashiste, njëkohësisht edhe komandant me virtyte. E pikërisht në këtë zonë ai ka zhvilluar një nga betejat më të egra me armiqt, në të cilën ka arritur të triumfojë. Populli i zonës tonë e nderon këtë personalitet me përmasa të mëdha. Me gjithë propagandën 50-vjeçare të regjimit të mëparshëm, emri dhe vepra e tij do të dëgjoheshin në çdo kuvend burrash, në çdo ut dhe kull malësore. Në respekt të personalitetit të figurës së Abaz Kupit, Këshilli i Komunës Codhi vendosi të ngrenë këtë përmendore. Mendojmë dhe shpresojmë se kemi dhënë një kontribut me dest për të lartësuar figurën e këtij burri të madh që la gjurmë në histori dhe që shkroi historinë e kombit të tij me grykën e pushkës. Titulli i nderit u është dorëzuar familjarëve me motivacionin për merita të pazëvendësueshme të një patrioti me të cilin nderohet i gjithë qyteti i Krujës. Mbi figurën e Abaz Kupit kanë referuar edhe mjaft të pranishëm në këtë ceremoni.